Mes në klan Kosovës Mirdita, po takohemi në episodin radhës të Kosova Today, bashkë me Mukran Sadikun dhe kolegën time Jona Gashi. Përshëndetje edhe një herë, mirë se takohemi kështu bashkë në ditën e sotme, kur edhe për sot kemi përgatitur shumë bloqe me informacione e të ftuar në studio si dhe lidhje live. Një gjë shumë interesante apo me interes, këto ditë, por edhe në të kaluarën janë Bestitnit dhe Magjia Zeze. E për këtë do të bisedojmë me të ftuarin në studio. Zotri Samir Xhepin, doktor psikiatër, e gjithashtu në lidhje direkte nga Gjermania. Do ta kemi Hoxhën Sulejman Omeri, si dhe një prej pacientëve të tij, gjithashtu në lidhje direkte. Në blokun e dytë do të vazhdojmë me një temë që gjithmonë është aktuale, ngacmimet seksuale në shkolla. Rasti fundit ishte në Lubizhë të Prizrenit, në shkollën e mesme Kremregja, ku një mësimdhënës ka denoncuar ngacime seksuale të disa prej kolegëve të tij kundrej nxënësve. Këtë rast e ka përcjellur kolegja jonë gazetare nga Nacionale, Besarta Hoti, e cila edhe është e ftuar në studion në blokun e dytë. Ndërkohë, në blokun e tretë, do të sjellim gjithashtu diçka të veçantë. Do të kemi një linjë të drejtë për drejtë nga Gjermania me motrën e deputetës së PDK-s Ganimete Musliut. Motra saj është Fatmirja, e cila do të lidhet me ne drejtë për së drejti për të njoftuar për gjendjen e deputetës Musliu dhe kjo pas një operacionit vështirë që ajo ka kryer atje. Pas shumë viteve munges në mediat shqiptare, u rikthye Eshmisi Drenusha Latifi. Kësaj here, ajo na sjelli një rrëfim për ndarjen e saj. Si cila është pjesa tjetër e kësaj historie, na flet në studio Atila Kardesh, ish-bashkëshorti i saj. Ndërkohë në blokun e fundit do të kushtojmë pak kohë për konspiracion me Arjan Islamnikun. Do të flasim për shumë tema, çfarë parashihet për Kosovën, vjeshtra kosovare, Simpsons, vdekja e Navalnit, pozita e Putin, gjeopolitika e shumë tema të tjera në këtë blok të fundit. Ndërkohë ne kthehemi vetëm pas pak për të filluar blokun e parë. Simptomit, na ja frem, na i diçka. Po. Diçka ka pas? Për shemb. Është koha për blokun e parë të edicionit të sotëm të Kosova Today. Tema e ditës së sotme është Magjia Zezë. Në blokun e parë pra do të flasim për të temë interesante për hoxhallar që pretendojnë se shërojnë Magjinë Zezë e pacient që thonë se u shëruan. Por nëse qëndrojnë këto teoria apo jo, ne kemi im kujdesur që të ftojmë në studio gjithashtu dhe një doktor të njohur në vend e që është Samir Xhepi, psikiatër. Përshëndetje dhe mirëserdhët. Përshëndetje, mirëse u gjetë. Për para se të zhvillojmë një linjë drejt për drejt, ne kemi të ftuar gjithashtu edhe një hoxhë, i cili është Sulejman Umeri. Fillimisht dua një opinion tuaj, doktor. A ekzistojnë magjitë e zeza dhe sa shpesh keni raste të tilla? Sa shpesh ka raste të tilla, ajo shumë po mbarët prej nivelit të edukatës shëndetësore të cilën e ka popullata e jonë. Edhe në mungesë një pune të mirëfillt, të organizuar ashtu si duhet, sa i përket edukatës shëndetësore të popullatës, apo ta marrën e atë kritikën për vetë vetën se misioni joni nuk është vetëm trajtimi, por është edhe edukimi i popullatës. E në këtë drejtim, sa i përket shëndetit mendor, vërtet është punu shumë pak, ashtu që kanë betë plot hapsina të boshatisura, cëllat jonë përmbush me të ashtu quajturit shërus të Magjisë Zezë. Si po duket më sinë e ka shku burdushit, tash... po vinë të tjera. Është hapur arena dhe për të tjera. A ka bazë realisht që të themi, a ka bazë shkencore që të themi se për shembë Magjia Zezë ekziston ose nuk ekziston? Po nëse unë ju thom, kur për herë të fundit i keni bo analizat e gjakut, a ju ka thonë dikush se në sy po ju duket një rreth ngjyrari rreth syve? Si keni punë të mirë me transaminaza. Kjo kam indikuar shumë të ju, sa që edhe 20 mjek tjerë
nuk kanë me mujt me hjek, se kriohet një sugestion i cili është shumë i fuqishëm edhe shumë vështirë me ndryshu. Aty është edhe magjia zese, të marim ujë gjenazeve. Për këtë të flasim me hoqën dhe cilin tashmë më thonë regjia se kemi në linë dhe nuk do humbim kohë dhe do ta lidhim më një herë. Pra është to hoqja direkt nga Gjermania që na lajmërohet hoqja Sulejman Umeri. Përshëndetje hoq, faleminderit për kohën tuaj që të lidheshit në emisionin Kosova Today. Përshëndetje, assalamu alaikum. Ne kemi të ftuar në studio gjithashtu dhe doktorin psikiatër me cilin fillimisht nisëm bisedën për të pyetur nëse magjitë e zeza ekzistojnë. Kuptuam që ka një numër të madh njerëzve të cilët mendojnë se ekzistojnë magjitë e zeza. Na thoni fillimisht cilat janë simptomat e një magji e zezë. Fillimisht ju përshëndes të gjithëve në studio. Ju lusëm, e lusëm Allah subhanu ta'ala që Allah të nëmbron, spari, prej këtyne smundjeve të cilat dë vërtet. Kështu që tia ekziston edhe është realitet. Simptomet e sirrit, magjis, nëse e ka pije sirrin, janë këto. Ka dhimbje në lukë. Pastaj dhimbje e fort në bark, pastaj levizje të çuditshme në bark, pastaj gazra të shumta në bark, pastaj nxirrja e një ere të keqe nga goja, pastaj i vjen për të diellur në shumicën e rasteve, pastaj humbje e oreksit për ushqim, pastaj nxirrja e ftyrës dhe zverdhja e ftyrës. Pastaj, rendim dhe plokshtim në tërë trupin. Pastaj, ka dobësim në shikim. Pastaj, ka vështërsi në frymarrje. Ka sulëm në zemër. Ka ikje nga çeshnia. Ka mjegullim i syve. Por hoqë, këto janë simptoma që është të përgjithshme që... Mu lidh me si cëndë... Mu t'i duhet zdo kujt. Janë asë shumë të përgjithshme këto simptoma që rallë kush edhe mund të mos i ketë. Një ditë të ta kesh këtë simptom, tjetërën ditë një simptom tjetër. Ka diçka konkrete, një tri simptoma që janë konkrete që ne mund të dalojmë që është magji e zezë. E që nuk mund të dalojmë prej mjekve, por vetëm prej juve. Ashtu, magjia i ka dy stacione, ose nalet në krye, ja blokon, ja sulmon trunin e vogël, ose ja ka dhimbjen lukë. Pra nëse është sirri i pim, edhe është qitën ujtë të vdekurit, ati personet ose në kafe, ose në qaj, ose në gjellë, o jënë qitë disa pika gjakut, personi për para se me vdek, a i ka dhimbje në lukë. Edhe shumicën e raseve kemi pas rase që i kemi uzu e me shku të mjeku, ka thonë, jëmë konë të mjeku, krejti këmë bo analizat. Am lejo të dhe një pytje hoqë? Ku merët kjo ujit vdekurve dhe si konstatuot që është përdorur ujit vdekurve? Doktor, deri sa ta kemi hoxën edhe njerë, a ka raste kër vinë pacientët si që cekje dhe hoxëa, edhe thëtë më ka thonë hoxëa me shku të doktori? Është një problem se një numër i madhi pacientëve, para se me arte une, shetisin në për hoxëa la. Okej. Une nuk jom kunder fesë, respektoj shumë, besoj shumë, por nëse e marrin fjallën hoqë është në mësus, edhe rolin i mësusit është me prediku një jetë të drejtë dhe të mirë fillt me një sistem vlerave morale dhe etike të një shoqërie. Hoqëa nuk është mjekus, është njësoj si kurse me kërku prej mësusës që e mëson në zonësin klasor dhe në klas 5, me qenë edhe mjeke me u përkujdes për shëndetin e ati fëmisë. Atëherë, përbje që zotri Sulejman nuk është një hoqë tradicional, mund të jetë një shërus, për jo hoqë, si pas kësoj që tha. Zotri Sulejman, a jeni hoqë, apo jeni shërus shpirtror, apo si e konsideroni vetën, një lutëm? Unë e quëmë Skender Imeri, që 34 vite jam imam në Gjermani, po kone fundi që 7 vite ma shumë të mirëm rësirët rëtë magjis, se këtë e kemi pasë në familje. E kështë që kemi vujton
prej këtyre gjërave. Po ne falenderojmë sipari Allahun subhanu teala që Allah më ka mundsuë me u ndihmu njerëzve, cilat janë të sëmundje, cilat mjekësia nuk mundet mi përhap, nuk kanë instrumente, nuk kanë aparate për me inzon këto sëmundje. Kur ishte dita sëmundje, kur e kuptua që ju keni këtë veti që të shëroni të tjerët? Kur se sëmundje shpirtërore shëron vetëm në përmes melodisë Kur'an. Po ju kur e kuptua personalisht që ju jeni aftë të shëroni të tjerët? Kur ishte dita që ju e kuptua që ju jeni aftë të shëroni të tjerët? Po, pasi që e dhondrën e këm pas smut 7 vite prej sirit prej magjis. Edhe kështu që u detyrova vetë me omarën me leximin e rukjeve të Kur'anit rësirit rrët magjis, pasi që edhe kam shok të cilët më kanë ndihmuar shumë, edhe i kam njekon, shumë kam njekon ligjerata edhe trajnime, e kështu që më ka mundësu Allah subhanu ta'ala tash jam, që ndihmoj njerëzve që të kanë probleme rësirët rrët magjisë. Për shembull, kemi një rast. Një ku i thëtë që 20 vjetë e ki migrenën, pa i prapë vuan. Po, këtu është vetëm problemi se gjini, shejtani, sirri magjia ka blokun në kërë. Zotri Umeri, ne si që thamë në fillim të kësaj bisede, në tëftuar kemi dhe në studio psikiatrin Samir Xhepi, dhe sa po na tha që zakonisht pacientët e ti, pasi kalojnë në duar të hoxhallarëve, përfundimisht përfundojnë të marrin këshilla nga njerëz kompetent shëndetësor, që në fakt në këtë rast është psikiatri. Pra ju po thoni se zakonisht vinë tek ju dhe gjejnë shërimin, por doktori ka një përvojë tjetër me këta njerëz. Ky po thot të kundërt në komplet. Po, se humbet një kohë shumë e çmueshme për fillimin e trajtimit, se çdo sen që fillon ma vonë me u trajtu, mandej është ma vështirë edhe kërkon kohë ma gjatë të trajtimit. Ashtu që një pjesë e madhe e kohës humbet të shetit prej hoxhës në hoxhë, është natyra jonë, kur jem të smut, ne kërkojmë një ilaç. Të shpejt, zakonisht. Mirë po, qysh zoti i madhërishëm ja ka dhonë hoxhës me qenë hoxhë, a i më ka dhonë mu me qenë mjekë, dhe detyra jem është me u marë vetëm me mjekësi e jo me predikimin e fesë. Nëse hoxha ka qenë 30 vjetë imam, si po duket se është lodhë prej asaj pune edhe ka fillu me një pune cilë është ma e lëvërdishme në aspektin ekonomik. Hoxha tha, gjatë periudës që po fleste, tha se një pjesë të sëmundjeve psiqike shërohen me surët të Kuranit, me leximin e surëve të Kuranit. A mendon se mund të pas, edhe po e pohan edhe tash, a mendon se mund të pas ndonjë impakt në sëmundjet psiqike kjo forme e shërimit? Është çështje e besimit. Kur dikush i beson shumë hoxhës, edhe çajui që kam i fry hoxha kam i bohaj. Më thonë është çështje sugjestive. Po, është sugjestioni i plot, kur është besimi i plot, i ndihmon. Mirë po, kur flasim, ne kem kriza, ne kem çrregullime emocionale tonat, cëllat e i kalohen me kohën, që është plotësisht normal, mirë po i kem edhe smundjet organike, kur nuk shkon me sure. Se Kurani vlen mas shumë ti kur e lezon vetë dhe e lezon për vetën. Jo me të lezu hoxha në vesh Kurani. Kurani ndush me lezu vetë edhe me pasat besimin e plot në to. Doktore, kemi edhe në lidhe direkte një prej pacientëve të hoxhës, a i nga të regon për përvojnë në ti dhe pas ta kemi mundësi me u këthi dhe me i diskutu krejtë këto që i thamë prapë në studia. Në regull? Po, që vazhdojmë të mbetësh në linjë, besoj duhet rishë edhe ti në linjë i të në kohë, sepse tashmë kemi edhe pacientin i cili ka vendosur që të mbetit anonim dhe i cili do të ndaj me një eksperiencën e ti në shërimin që ka pasur. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotri, nga në lajmërojnë? Nga Tirana. Oke, qka mund në thush në lidhe me eksperiencën tone me... Nga qka ke vuajtur, fillimisht në thuaj, cila ka qenë brenga juaj, për qka këni qenë smur? Nga magjia, po, fillimisht, kur më kapi me dhimje këmë bërë shumë, edhe dhimje shudës kurizore, edhe i bora gjitha analizat, gjithë qka që ka të bëjmë me mjekësinë, edhe dolin rezultat që nuk ka asë një gjanë lidhje me
probleme shëndetësore, e marrë me mirë, do me thënë, njohur të në Shqipëri, profesionist. Më falë edhe njerë, nuk ishë të kjartë, në lidhe me simptomat që i keni pos, edhe gjithashtu në lidhe me analiza që i keni bo. Qëfar simptoma edhe njerë keni pos, edhe qëfar analiza keni bo? Dhe me thonë, për simptomat, shqetsimet e mija shëndësore? Po, po, pikresht. Po, pra, më dha dhimje shumë, këmbë shumë të më dhaja, edhe dhimje qëllës kurizore, edhe direkt u drejtova të spitalit gjithë një se drejtonat e mije kun herë para, edhe gjitha analizat, gjithë shka që ka të bëj me mjekësin, i kam bërë gjitha dhe mjekësia më nxirri nervore, asë të një lloj shqetësimi. Mrapa, e pam që ishtë dollë kjo alternativa, ishte kjo alternativa tjetër për Hoxhë. Edhe aty, fillon shqetësimet, mrapa, fillova të kisha reagime, kur më këndonte Hoxha, dhe me thonë, dollin totalisht në fush tjetër, u përballëm, dhe me thonë, me një krijes tjetër që nuk e besoshim në fillim. Dhe përfundove që tashmë nuk e dhimbje, të ka kaluar këmbët? Jo, shumë më mirë kam dhimbje akoma, kam. Po. Dhe me thonë, kur pastrohem nga magjia, kur jam më mirë, më lehtësohen dhimbjet. Po, e si është procesi i shërimit? Na e spjeko pak, ishin vetëm këndime të Kuranit, apo kishte edhe ndonjë prekje fizike, apo çka do qoftë? Si kaluan dhimbjet e këmbëve? Jo, gradualisht kanë ardhur. Gradualisht. Jo, si kaluan, zotri, si ju kaluan dhimbjet? Cili është procesi i shërimit? A ju kanë shkru Kuran, ju kanë këndu Kuran, apo keni pi diçka, jeni stërpik me diçka, çysh ka ndodhur shërimit? Jo. Lirje, vajulliri, si javin, si ku javin, gjithë hoxalart, mjekimet, rukje, këndim rukjesh, dhe me thonë për shumë vite, gradualisht, kanë artu përmisu gjenja, dhe ma mirë, rukje, lirje me vajulliri, duke ngrën, mjallë, duke ngrën, ujme sidrë, lëllë shmëri, si që javin hoxalart. Po, por në total së të ka kaluar ende, ende ke dhimbja, po? Jo. Përmisim kam shumë? Ke përmisim. Nuk kam shëru. Do e lidhëm për pak Hoxhën, te ke cilin i shëruar, dhe dua ta pyes shkurtimisht çfarë metoda ka përdorë që t'u alecoj dhimbje, dhe kur pritet të ndodhë shërimi plot i pacientit tuaj këtë rast? Jam shumë ma mirë në ndjekimet e Hoxhës Skënderit. Ka bërë shumë terapi shumë të mira, kom pas ka dhënë lirje me vajulliri. Po, a na pret lutem vetëm pak në linjë, sepse duat ja kaloj linjën Hoxhës, se kemi dhe atë një të njëjtën kohë në linjë, drejt për drejt me pamje. Hoxhë, po më dëgjon? Po. Mirë, atër ju pyeta nëse mund nga spjegoni metodat që keni përdorur në rastin e personit i cilin na është lajmëruar në mënyrë anonime, dhe kur pritet që ajtë shërohet plotësisht, sepse po thot që janë rraluar dhimbjet, por jo plotësisht. Pasi që unë erdha prej Gjermanisë në Prishtinë, edhe kështu që ata erdhen me marë prej Tiranës, u morën me kerë, atë natën e parë isha pak i lodhëm, vetëm i apreka simptomet e sirrit magjisë ku të blokon. Për shembull, blokimi më i pari është blokon te krahët, ka dhimbje. Kjo ka dhimbje lukt, ka dhimbje onve, ka dhimbje këmbëve, edhe kështu që une vetëm që ato simptomet e sirrit magjisë natën e parë, i provuam. E si e egzaminuat, zëtri Umeri, si e egzaminuat, si e kuptuat, se tha, ja preka simptomet, si ja prek një simptomet? Ashtu, e kishte dhimbje, e dhe kështu që të nesit, kemi lezu Kur'an, janë ajetet e caktume, për me debu gjinin, shejtanin, për me djek, për me kal, edhe u lemu shejtanit e këtë djali, edhe pëtëm shejtanit, pëse ke inë këtë trup, cili është personi, e të regoj edhe personin. Zotri, ju flisni me shejtanin. Po. Ju po thuni se keni fol me shejtanin. Gjatë rukjes, kur lexohet Kur'an, gjini shejtani lajmërohet. Pastaj na e pyesemi, kush ka qenë këtë trup? Pse ka ardhur këtë trup? Do ta lëshësh këtë trup? Do ta lirësh këtë person? Po. Edhe kështu që e kemi lexu Kur'an, ja kemi lënë terapinë 30 ditë me ndëgjuru këne Kur'anit,
gjatë ndëgjimit të rukës Kur'anit me përdorën pak vojtolirit me kryp, se gjinet shejtanet nuk mundën me përballu vojnë e ulirit dhe krypen, e prishin sirrin magjik. Atëre, nëse ju përdoni vetëm vajin e ulirit dhe krypen, një dy përbërës që gjendën e çdo shtëpis të çdo kujt, pse nuk mund ta bëjë njerëzit vetë të shërim? Po, duhet këndohet edhe Kur'an, gjatë e përzirjes, vojtë ulirit me krypen. Vajin e ulirit është përdorur nga qytetrimet më të vjetra, hoq. Janë përdorur edhe për shërime të ndryshme. Nuk është gjë e re vaji i ulirit, ka ekzistuar edhe më herët. Vaji i ulirit thiket edhe në Kur'an. Edhe Muhamedi sa më ka thonë, personi i cili lyhet me vajin e ulirit nuk ka mundësi për 60 vite me sulmuat person. Asirja gjinet a shejtanet. Hoq, të ndalemi vetëm pak të shejtani edhe të komunikimi me te. Si komunikoni me shejtanin edhe në çfarë gjuhë ju përgjigjet ai? Edhe si duket nëse ju e shihni. Shejtani përgjigjet në gjuhën, do të flasim gjuhën e personit. Se shejtani çdo gjuhë e din. Nëse është anglez, do të flasim gjuhën angleze. Nëse është për shembull gjerman, flasim gjuhën gjermane. Po nëse është shqiptare, flasim gjuhën shqipe. Mirë, hoqë, më duhet të ndërpresë se duhet marrë një mendim edhe të psikiatrit këtu që kemi në studio, dhe duhet ta pyes psikiatrin nëse me pacientët e ti duhet flasësh në gjuhë të ndryshme, meqense këtu qenë ka çelësi i komunikimit. Nëse lexohet. Sepse fash teksa fiste hoqë atë çështje. Lexohet Kurani lexohet vetëm në gjuhën arabe. Që është liber i shejt. E të është komunikimi me shejtanin, se nuk pat përgjegje pse ka hynë atë trup, kush e ka qu, o shumë absurde. Ka tregu krejt, ka tregu shejtani. Ka tregu krejt. Paska që shumë shejtan patësor, ma si vesh me fjale keni nxjerë. Egzorcizmi është një fush e veçant. Egzorcizmi është një fush e veçant që kërkon një shkollim të veçant. Për cëllën do fejtë, kërkon një edukim. Unë jam mjek, por unë jam psikiatër, ju keni qenë imam, jeni hoxh, ju nuk keni kry shkollim të veçantë për egzorcizëm. Edhe nëse ashtu letë dalin dreqnit, atëherë nuk e paskën problem heqë. Pimbyllim spitalet edhe për ju mledhim juve një grup të hoxhalarve edhe knoni edhe i nxjerni dreqnit. Me Kur'an është, smundi është hakë, por e kem për borgjë me e kërku i loqin se e kem dikun afër. Edhe për atë zoti e kalon edhe doktorin. Ashtë. Edhe nuk ju kalon juve. E ju, keni punu 30 vjetë si imam. E keni poni o ndër që ju munim ju një mu tjerve. Edhe keni shkun disa trajnime. Për mi nxjerë dreshtit, të lutem, hoqë, masë. Mase nuk shkon. T'lutem, mase nuk shkon deri në këtë nivel. Mase është problemi popullatës që po e merrni në qafë. Se rufje, unë marrë dhe lexoj Kur'an për veti edhe i qes dreshtat e mi jashtë. Pa artë e ti. Unë e lexoj Kur'anin vetë për veti, edhe atëherë e ka vlerën më të madhe kur e lexoj Kur'anin edhe i nxjerri dreshnit e mi prej vetës. Nëse ashtu që ju po thoni, unë e lyna një herë edhe 60 ditë jam i mbrojtur me vaj të ulirit, atëherë krejt dreshnit ishin ik dikun se s'kish vetë. Sidomos verës nuk kish pas shumë. Edhe s'kish pas smundje kërkun. Ju lutem, mos i merrni në qafë njerëzit, mos ju hopni atë kohën e vlefshme për fillimin e trajtimit, po ju lusë se një migrene, cila ka etiologi vaskulare, kur ka bazë organike, nuk shërohet me shtimjen ose nxjerrjen e dreqit. Nuk shkon ashtu. Duhet popullit i thuhet një e vërtet. Ne i dim gjitha smundjet psikiatrike, ne i dim edhe cilat jo në ndryshimet e substancave kimike që funksionon trunit, edhe ajo që e sulmon trunin e vogël. Trunin e vogël është përgjes për lëvizje, jo për me mendu, jo për emocione. Do me thonë këto i dini disa fjalë, por nuk e dini kuptimin e plot këtyne. Edhe po ju lusë, une nuk kom kur gjokë për ndërfesë. Bane YouTube-ën, veç mos i ndalni ilaqet edhe mos ju merni njerëzve kohën
e çmushme për fillimin e hershëm. Se ai tha, kom pas mërzi, më ka ndim të kom, që është një përshkrim tipik për një lumë. Ato që e thash unë, që çdo të kujt mund t'i ndodhin këto simptome, po. Ju po e përmendni edhe qafën. Është shumë normal me pas muskujt e qafës ma tendosun. Edhe ajo shkakton një kokdimbje. Edhe ka për çdo sen shpjegim. Por në këtë mënyrë, kush është mërzit me qeni mamë, po fillon me shëru, unë e thash edhe fillimisht, ka shku burdushi edhe tash po plotësohet ai bëshllëk me plot tjerë që nxjerrin dreqin. Cëllë, jo, fal, gabimi. Po, cëllë është arsyeja me baqu? Cëllë është arsyeja ti me baqu dreqin mu? Çka të kombo? Cëllë është arsyeja? Pse më zgjedhe mu? Pse çaj dreqin më zgjedhi mu e se zgjedhi? A mund ta marrim një përgjigje? Një tjetër. Mas një lutë, se më shroni këtë popullë se është gjyna. Hoxhë e të hinë gjyna. Kjo është një mëkat i madhë. Nëse unë e duna me tregu, qëka është gjyna, atëherë më zvetë për... Ta dëgjojmë Hoxhën, t'ja japim fjallën për pak qaste? Apo hyni në gjyna dhe a jeni duke nga akuzat që merrni ndoshta edhe nga njerëzit të cilët nuk kanë gjetur shërim apo i manipuloni njerëzit, sepse doktori tha që shumicën e kohës së gjallarët u humbi kohën njerëzve duke i trajtuar me gjëra jo adekuate. Unë falenderoj neuropsikiatrin. Neuropsikiatri mjekësia ka punën e vete. Ne kemi punën e jonë, të cilat shërohen në mënyrë profetike, edhe unë me kohën që bëj me kat, njerëzit nuk më falenderojnë. Se Kur'ani ka zbrit shërim, ku Allah subhanahu ka thonë, suretul El Isra, ajeti numër 82, Allah subhanahu ka thonë. Shpesher përcaktimi, njerëzit fillimisht përcaktohen që ata, apo determinohen që t'i shërojnë smundjet e tyre, do njerë edhe mendore. Shpesh është edhe psikologjike kjo, nëse ne bindemi që do t'a ka përcjen një sfid, ndoshta ne vetë vetiu për shërojmë atë vetën, nuk kemi nevoj fare për ndimën tuaj, mos po i keshë përdoni njerëzit në këtë pikë, ndoshta njerëzit me të vërtet janë gatshëm që të punojnë me smundjet, me dopsit e tyre, dhe ju ndoshta vetëm po a bëni një shtyrje të fundit dhe po e meni ndoshta suksesin e shërimit e tyre. Na jemi ata persona cilë mundohemi me ju ndihmue, i dërgojmi te mjek. Mjek o thetë, analizat më kanë dalë gjitha në rejku. Na jemi ata mi ju ndihmu në mënyrë kuranore, mi ja vlecu dhimbjet. Zotri Hoxh, një pyetje e kam. Se vërtet, i tash kum pas sukses, edhe suksesi është duke u arritun, vetëm në mënyrë kuranore. E unë punoj, ato është ka urnu Allahu edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Zotri Hoxh, e kam edhe një pyetje. A i ndalni diagnozët, kur dikush ju vjen, një pacient ju vjen edhe a i ka diagnozë? Prej psikiatrit, po ta thejmë i kështoj, po të etikesht. A e ndalë një diagnozën e mjekut edhe filoni me rekomandimet e juja të reja, apo e vazhdoni diagnozën e mjekut edhe vazhdoni edhe me rekomandimet e juja? Unë e betohem në Allahin se askujt dhe sot nuk kja këmë dërprej diagnozën e mjekut. Vazhdo të diagnozën e mjekut edhe bëni që të prova qka unë për t'i jeti. A me ndonë se ka rase kur diagnoza i shërën, ndërsa ju vetëm e merë një pjesën pozitive, do me thonë të kësaj pune? Kurani është shërus, edhe ne e praktikojme, nëse a i ka shërën për Kuranit, në të vazhdojnë edhe diagnozën e mjekot, edhe diagnozën e jonë. Tash, inshallah njona ka sukses, ose mjekot, ose jonja. Na jena vëtëm për mjë ndihmue, se njerëzit kur po kanë si smundje, s'po din ku mu drejtue. Na jena vëtëm mjë ndihmue popullit njerëzve mënyrë kuranore. Ashtu, cilat në kam su Allah dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Mirë, Hoxh, mirë, me që t'kemi këtu, me që t'kemi këtu, po e përshvizojmë rasin të pyesim si ta pastrojmë shtëpin nga gjindet. Cilja është recepti, si pasur? Po, si pastruat shtëpia prej e gjinde, në atë shtëpi ku ka fotografi edhe ka figurat njerëzve ose shtazve, aty Muhammedi Asam ka thonë, nuk e vizitojnë me lajket atë shtëpi. Në atë shtëpi ku ka qenë, me lajket nuk e vizitojnë. Ta pastrujme shtëpin e janë, ti falim me 5 kotë namazit, t'jemi me abdes, lexojmi Kur'an, dëgjojmi Kur'an, të thirëmi ezanin, t'jemi gjithmonë
lutje, na adhurim Allahun subhanu ta'ala, nuk atere na do t'kemi mbrojtje, gjinet, shejtanit duke sulmuar ata njerëzit. Nuk do t'ke njerëzit nevoj për ju, nëse i bëjnë këto gjëra, njerëzit nuk do t'ke nevoj për ju. Në gjëra në praktik më thjesht, në tek njerëzit e rëndom, që nuk janë ta zënë fetar, si të largojnë gjindet, ata që nuk janë fetar? Ata të cilët nuk janë fetar. Sepse sigurisht nga klientela juaj keni edhe njerëz që nuk janë fetar, apo vinë gjithmonë njerëz që janë fetar, sepse ata që pra i respektojnë këto kriteria nuk përballen me gjinde. Gjinet i sulmojnë ata persona që nuk janë pastër, cilët janë pa abdes, janë pa namaz, pa lezim Kur'anin, pa dhikr. Këta janë klientët tuaj, apo këta janë pacientët e tuaj. Sepse këta ballafaqohen me këto probleme, ata që mbajnë fen dhe i respektojnë këto kriteria nuk i kanë këto probleme, besoj. Po që ndodhë gjithë me të sulmua edhe ty? Urna? A ndodhë gjithë me të sulmu edhe ty pse je hoqë? Po, po ndodhë se ka sulmua Muhammedin a.s. As jetë ankohën me abdes, as jetë i që lexon Kur'an, apo më tregon hoqë, ku e ke kry me dresën edhe kur? Me dresën e kom kry në Alaudin Prishtin. Cëllin vitë? Do të gjoftë. Se unë kom qenë mjek në atë medrese. Edhe e kom bajtë atë medrese për 4 vite me radhë. E studimet ku i keni kry? E studimet vetëm i kom dëgjue literatat, i kom mjek në përmes internetit për Universitetin e Ankarës. Ju keni qenë imam vetëm me medresën Alaudin që është shkollë e mesme? Shkollë e mesme. E di shumë mirë se po thonë që i kom punu aty, po studime nuk keni kry. Edhe keni shërbyt 30 vjetë si... Keni shërbyt 30 vjetë si imam, edhe kur jeni lodhë, keni fillu një biznis pak më të mirë. Jo, jo, nuk është jem lodhë, a ja, jo, për Allah, nuk është jem lodhë. Po, unë e kom vujton në familje, 7 vjetë e kom pas vëndu së mutë prej këtyne... problemeve. Mirë, mirë, hoqë, a duhet paguaj njerëzit për të artë për të shëruar të kjo? A paguhen e jo për këtë punë? Varet, se Kur'ani nuk gjdo send e cila përdoret në mbërë përves Kur'anit, falenderimi i takon vetëm Allah gjëgjëratit. A paguhen apo jo? A paguaj njerëzit për të gjetur shërimin për mes juve? A paguaj njerëzit? Nëse përshamu shpejnë e lartë, përshamu shpejnë 200-300 km, a i dhëtë më papagu mua rrugën. Por nëse bëjmë online komunikimin, a duhet paguar prap? Jo, jo s'ka në bëjtë përshamu. Në Gjermania, operoni mënyrë legale, a e din autoritetet Gjermani që bëni këtë punë, apo vetëm për mes internetit? Këtë punë shkojnë vetëm në mënyrë humane. Vete në mënyrë humane, që do të thëtë, a kanë shmim, për shambull, në qovë, se one kom dëshirë me... Dhe kush dhe që ka një halë, do të paguaj. Të paguaj gjime, për shambull, se one i kom që ato argjime të rrugës, i paguaj që ato argjime. Por, shumisën e rasteve, kemi pacientat së të janë largë, janë Dortmund, Hanover, i kom ka 200-300 km, 400 km largë, e kështu që one e bëj një kohë, për shambull. Hoqë, duket pak se imbetëm bërgjë gjenëve, sepse i përmendëm shumë edhe nuk të regum se si duken ata, si komunikon një me ta, si duken ato kriesa, qka janë ato kriesa në cilat paludonje që janë gjenët? Gjenët, shejtanët marrin figura... A është e njejta gjenët me shejtanët, sepse prej një orive të mija nuk e njejta kries? Njejta. E njejta është, në regu? Po. Gjinë e shejtanit janë të njëjtë. Edhe kështu që e marrin formën e gjapneve, zi, e marrin formën e mosave të zesa, e marrin formën e qeve të zi, e marrin formën... Po hoqë, më falë, kjo është shumë e përgjithshme se gjapnej, qen, moca, këto krejti kemi në përshpje se cilje. Se cilja shpje ka ka një qen, një moca. Gjinët i marrin format e tyne, po jo me nejton shumë kohë. Gjinët e marrin gjdo formë. Ku i marrin ato forma? Ku i marrin? Si shihen ato? Ne shojmë një qenë në rrugë dhe është i tilë, shëjtan? Së po e kuptoj këtë pjesë. Si i marrin këto forma, zëtri? Nësot qenë i zi e lunë rolin në shëjtanit.
mos e zezë e lundrullin e shejtanit. Dhe me, kemi shumë forma që paracitet shejtani. Paracitet shejtani... E kemi, psikiatrin ka një replik një me këta. Do është me të pytë një sen. Kur ti e nxjerë një gjim prej dikujt, e nxjerë si bacë, e nxjerë si qenë, e nxjerë si gjë... Qysh jo? Kur del pi trupit, a i del kretja të formë del. Del formën e pikës gjakut, del formën e kelbazit, ose formën e pështymes. Nuk del si matë, si qenë, jo. Po gjinet e marin formën e ty në shtazë. Po minë, ajo është një qenë, ajo është një qenë në borë temin, edhe e shonë e hupë qeni, do me thonë paska hi e i gjinin mu. Jo, ja, në kështë të bërë. E si është, si është, pra në spjego si është kjo? Si lidhet ajo bota jashtëme me atët brendshme, me atë mundimin e brendshme? Spo e kuptojmë këtë pjesë? Po. Gjini kër është në trupin e njeriu, për shembol e bën, atë person e bën shumë agresiv. Atë person e shtinë me vëmë mendimet këqia, mendime negative. Por kjo është shumë tipike për njerëzit që kanë probleme me dore, është te për tipike, nuk përtoni asë gjithë të re. Gjdo njeri cili kalon në një periud të fështirë me ndore, ka këto simptoma, ogjë. Ose, a do të thotë që... Doktor, a sa shpesh ju vinë me këto simptoma njerëzit? A shojnë matëse, a shojnë qenë për rrugë? A fiksuon pas gjërat? Ondra i shofin. Ka qenë një pacient... A të gjojnë psikiatrë, vetëm pak. Ka qenë një pacient i cili pas trajtimit, pas stabilizimit, do doktor në falë, po sëher mu ke afru, të kom perceptu si një gjarpën të malë që po do me mësull mu. Ajo ka qenë realiteti ti, aja shto i ka perceptu. Okej. Edhe tjeshtë, pacientat nuk janë ata që sulmojnë që janë agresiv. Shumë ma shpesh, agresiviteti tyna, apo një sjeli agresive, është pasoje halucinacioneve cëllat ata i përjetojnë. Edhe për to ajo është realitet, se është perceptimi tilë. Edhe më percepton ashtu. A muim për shambull si pasojës se tha se cili person agresiv, ka gjenë. A do thot kemi amnistu kriminalit edhe ata cilë të do me thonë, bojnë krimet ndryshme si pasuje. Që ti marim abuzus me substanca narkotike. Po. Ata largohen prej realitetit. Po. E po sasrish që ne thojmë se bari është mas pakti. Jo, marihuana është ajo që po e zgjonë, gjenin e fjetur, na nuk dim, në kodin tim genetik, a kom pasë në familje dikur, na i kënë smut në aspektin psikik. Edhe, a gjenë është i fjetur mu, por në momentin kër unë e filloj me abuzu, a e zgjona gjenë edhe e manifeston komplet smundje. Është fjeshko në psikozë. Një ngacmim i ti në zonë përdorimin e zonë. E zgjona një gjenë të fjetur një cëllit se ka manifestu smundje ndër i atër, e zgjona edhe a gjenë mandej e zhvillon komplet smundje. Po, Hoxha, keni ndo njëherë edhe përdorues të substancave narkotike si pacient tuaj, a vinë, a ju drejtojnë juve? Jo, jo, ata pacienta e rekomandoj me shkut në mjeku. Oke, pse është haram të kunohet me ta? Ata së të mprekun prej magjis, i kanë këto simptone natën shupin ëndra, me gjatë nëj, me matat zeza, me gjëtë e për mjek dikur, që i sulmon dikur, edhe ta friksohën natën, edhe ndollë se kanë frikë madhe. Zotri Skender, shumë falim dirit që ishe pjesë e Kosova Today sot, në përshpresoj që t'ju kemi ndo një dit edhe në studio dhe t'i diskutojmë të gjitha ekspertizat e juja dhe gjithashtu formën se qysh komunikon me pacientët dhe zështë kanë nga ofër. Falim dirit që ishe me nesat. Ju falenderoj edhe në shumë, me falenderoj në psikiatrin shumë, dhashtë zote rrugë të mbarë e vetëm për para. Falem dirit. Ti këthejme edhe njerë qështjeve të gjenëve, sepse gjithmonë të rëgut më erët që ka pacientët cilë t'i kanë shetit disa hoxalarë dhe më fëndë kanë përfundu prapë të psikiatri. Qështë e spegën, doktor, që t'pjesë edhe realishtë, që është mujna me i trajtu qëto probleme, ose si pasu e qka fit në vinë që ato?
Kjo është si pasoj e shkollës sulë të edukimit shëndetësor, e posa që rrështë sa i përket shëndetit mendor. Se pajtona në atë pjesë kërë thotë smundje shpirtnore. Se vetë psiha do me thonë shpirt. Shpirtnore, nuk është shkare. Edhe janë ato probleme. Edhe kanë nivellet të ndryshme të manifestimit. Se kemë shpesher diçka fillon me një angt tletë, ose një krizë emocionale e patrajtume, pa një mbështetje adekuate, e cila fillon me u thelua dhe me u përkecu gjendja e pacientit. E tash, nëse foljem si mbas hoxhës, ka qenë një gjendë, s'ka mujt me kry krejt punën, kanë hi edhe 2-3 tjera aty edhe është kriju situata, e kanë qregullu komplet. Nuk shkon ashtu. Duhet kërkojmë, fillimisht, unë e pajtona me hoxhën që i kam bo plot analiza. Se ka plot çrregullime cëllat. Ne gjendjen tonë emocionale, shpeshherë, kur nuk mundemi me menaxhu, e ma e keq që është se është pjesë e kulturës edhe traditës tonë që na nuk flasim për emocionet tonë. Na e morim krejt mahalën në përgoj, po së flasim që shëndihemi. Është një hezitim kolektiv që hezitojnë të shkojnë të psikologu, psikiatri, por të hoqa nuk hezitojnë të shkojnë. Është pjesë e kulturës, është pjesë e traditës tonë. Nuk po e fajsoj popullin sa vetë vetën që nuk kam punu mjaftushëm në kuptimin e edukimit populatës, jo vetëm trajtimit smundve, por në edukimin e populatës. Se edhe ta shëndeti me ndonë komunitet ku ne kom punu deri para disa diteve se jom pensionu, ne kem punu edhe me familjen. Në fjale, kem eduku familjen, cëla është mënyra që familja edhe na me qenë shërbim pacientit për mja lecu. Po nuk është pune mjaftushme, ka nevoj për shumë atë për punë. Kështu folë, nëse ne kem një krizë emocionale, nëse kem emocionit cëllat nuk i diskutojmë aske, ajo krijohet mrenda njeve një energji negative, e cëla në një moment caktum ka me shpërthy si këto të lumbaset, ju thonë Shqipëri, apo balonat. Fryot, fryot edhe një moment pëlset. Ne nuk jemi su me i zbraz, jetë pak ma i madhë po zbrazët. E kur pëlset, atër ne kemi i mbledh copët. Si ta bëjmë zbrazjen duke komunikuar me profesionist? Ska nevojim. Apo dhe me njerës të afert? Oshtë shumë me rëndësi që të arrujmë atë konceptin e familjes edhe mbështetjen familjare oshtë kyqe, oshtë qelsi. Filesor është familja, mandej vjen komuniteti, qoftë dhe në punës, qoftë qoshria, qoftë gjitha këto e ndihmojnë për me lecu. Po që ajo energji e grumbullume, në momentin ku shpërthen, ne i thojmë somatizim apo përtrupzim, do me thonë që ajo energji fillon me dhonë në varsesh qysht e kush probleme, qoftë me lukthin, qoftë me pagjumësin, qoftë me pamundësin e koncentrimit, qoftë me ataqet panikës, qoftë me fobi të ndryshme. Edhe gjitha këto janë ato që ne mundemi me i parandalu këto, nëse fillojmë herët edhe në mënyrë profesionale me i trajtu. Tash kemë, ka dhënë Zoti, mjaft kemë edhe psikiatra, e kemë një ushtri të tërë të psikologëve që mjerisht nuk janë të funksionalizum, e gjithë këta duhet fillimisht me punu në kuptimin e edukimit populatës, e shërimi me qenë pjesë e punës tyre. Por tehu, aktiviteti më i madh duhet në psikoedukim, të ndërgjegjësojmë populatën tonë, atëherë me siguri kemi pas edhe më pak probleme dhe më pak hoxhallar cëllt qohën i mëngjezë dhe thot mu Zotim ka përcaktu minimum njështë. Dok, me që i përmenim edhe substancat narkotike, mu fillimisht merë pak që di që tha nuk këmë trajtu pacienta cilë kanë përdorë substancat narkotike, të e morë parësysën e një shumë njështë cilë të kanë gjithë një lojmë bështetje, tek religioni për me u ljargu prej substancat narkotike. Tash, pytja është, a do t'ja nashkallojmë totalisht personat e tilë prej prej shërbimeve të në raport me shëndetin tonë mendor, apo mund të jenë një farë loj ndihmese? E kem shumë vështirë me e bo një premje t'il.
se do të hasim në rezistencë edhe në popullat. Unë ju thashëm fillim, nëse ju thom se syci ki në regull, boni transaminazat e këto. Ajo a qëmë ka me ndiku në ty, so që edhe 10.000 tjerë nuk kanë me mujtë me binë se ti s'ki ku gjo. Takt, shumë e vërtet. Aty është edhe e meta që shpesher disa mjek e thojnë shumë herët një diagnozë, e cila mund mos me qenë e sakt, mirë po është vrasare për personin i cili e banë, se ai nuk mund me ulirë. Nuk shërohet shpirtnisht nga jo dilemë. Jo, se gjithmonë ekziston ai dyshimi. Ai diçka din që më ka thonë. Edhe më sandi jo shumë shtirë me te i kalu këto. Edhe këto jo, pra, dreqi, dexalli, gjinë, jo nocionit të ndryshme. Edhe vetë mënyra që shpo e spjegon. Nuk është as pak bindës. A shumë e përgjithshme. Se është një qenë, edhe tash kur se shohë një qenën, a i gjinë që i ka pas formën e qenit pas ka hinë mu. Ose kur e nxjerë prej meje, e nxjerë si qenë, as si shka. Pra, përfundimisht, të gjitha ata të cilët kanë probleme të shëndetit mendor, e kanë një derë dhe ajo është psikiatri, apo? Jo. Për deri sa jo, paguni për me shku me pas një pamjet bukur, e cila e rrit vetë besimin e ju. Edhe ju paguni edhe pare, edhe kushtoni kohë për me u duk bukur. Se nuk bëni diçka pak për vetën, për me undi mirë. Edhe, kur them, nuk them te psikiatri, te punëtor të shëndetit mendor. Varsisht, kur bëhet fjallë për një smundje, atëherë, kyqet psikiatri në kuptimin e trajtimit me farmakoterapi, kur është e domosdoshme. Mirë po një pjesë e madhe, e problemeve tona emocionale, te i kalohen me një mbështetje, me një përkrohje, mjafton disa seanca terapeutike me një psikologe dhe te i kalohen ato probleme, pa pas nevoj me shëru, kushtim ishme thonë, për me arte unë. Doktor, shumë faleminderit që ju patëm në studio, realisht ka edhe tema e cila na vjen vazhdim, do të ishte një temë interesante, po shpresoj që do ta kemi rastin ta diskutojmë tema të tilla në të ardhmen. Edhe një herë faleminderit shumë që ishit pjesë e emisionit tonë sot. Faleminderit juve për hapësirën mediale, cilën po ja kushtoni shëndetit mendor. Mendoj se ka nevojë për shumë më tepër edhe për debate të tilla. Une nuk jam kundër fes, po vetëm jam mës me ndërprej terapin, apo mës me evonu filimin e terapis, se përketsohet probleme dhe ma te. Faleminderit, e të shmojmë shumë kohën të uaj. Në ndëruar shikues, këthejemi vetëm pas pak me bloku në dytë.